الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Falënderimet i përkasin vetëm Allahut të madhëruar, krijuesit të gjithë shkaje, paqja Allahut dhe bekimet e ti qofshin mbi profetin ton Muhammedin a.s. Të nderuar vlezër, çdo besimtar musliman duhet të njihet shumë mirë me shtyllat e besimit të ti. Duhet të njihet shumë mirë me kuptimin e shtyllave të besimit, duke ditur gjithashtu dhe argumentet që kanë ardhur rreth tyre gjashtë shtyllave. Profeti a.s. e ka sqaruar shumë qartë se cilat janë shtyllat e besimit të muslimanit. Ato janë gjashtë shtylla. Shtylla e parë është besimi në Allahun e madhëruar. Dhe kjo nënkupton se Allahu i madhëruar është i vetmi krijues dhe i vetmi sundues dhe i vetmi zotërues. Në dorën e tij është gjithçka, e mira dhe e keqja, e dobishmja dhe e dëmshmja. Allahu i madhëruar është Zoti i gjithçkaje. Dhe çdo gjë përveç tij është krijesë e krijuar. Gjithashtu besimi në Allahun nuk kupton se për Allahun e madhëruar janë emrat më të bukur, janë cilësit më të larta dhe më të përsosura. Nuk lejohet për ne t'i përngjajsojmë këto emra dhe të cilësi me asnjë emër dhe cilësi tjetër prej krijesave. Gjithashtu, besimi në Allahun e madhëruar nuk kupton besimin e sigurt se i vetmi i cili meriton të adhurohet është Allahu i madhëruar, i vetëm dhe i pashok, dhe askush tjetër përveç tij nuk meriton të adhurohet, nuk meriton të madhurohet, nuk meriton të lutet. Besimi në engjëjt e tij. Allahu i madhëruar ka krijuar engjëj prej drite dhe besimtari duhet t'i besoj ato, sepse Allahu i madhëruar ka urdhëruar të besojmë se Allahu Azza wa Jall ka krijuar krijesat të cilat i ka quajtur engjë. I ka krijuar dhe ka caktuar për çdo njërin prej tyre punë dhe shërbime që ata i bindën Allahut të madhëruar. Të besojmë në librat e Allahut Azza wa Jall. Allahu i madhëruar në çdo popull ka zbritur shpallje dhe libra, kur ata devijonin nga rruga e drejtë, kur ata adhuronin dikë tjetër përveç Allahut të madhëruar. Këto libra ishin udhëzues dhe dritë për njerëzimin. Të besojmë gjithashtu se Allahu i madhëruar ka zbritur, se Allahu i madhëruar ka dërguar profet, ka zgjedhur nga njerëzit më të mirë të çdo populli, profetët të dërguar, që ti thorrasin njerëzit në adhurimin e Allahut të vetëm, ti përgëzojnë ata dhe ti paralajmërojnë për ata të cilët kundërshtojnë urdhrin e Allahut të madhëruar dhe adhurojnë dikë tjetër përveç tij. Gjithashtu të besojmë se Allahu i madhëruar ka caktuar një ditë gjykimi, ditën e fundit, në atë ditë kur do ringjallen krijesat, ku do ringjallen njerëzit për të dhënë llogari. Të besosh në ditën e gjykimit, në ditën e llogarisë, është prej shtyllave të Islamit. Ai i cili e mohon këtë shtyll është sikur të ketë mohuar të gjithë shtyllat e besimit. Gjithashtu, prej shtyllave të besimit është të besosh në caktimin e Allahut të madhëruar, qoftë ai i mirë apo i keq. Dhe Allahu i madhëruar është ai cili me dëshirën e tij, me dijen e tij, me fuqinë e tij cakton atë që ai do. Dhe besimtari e di se nuk ka ndryshim dhe fuqi në këtë ekzistencë vetëm me lejen e Allahut të madhëruar. Çdo gjë është e ditur tek Allahu i madhëruar
e kaluara, e tashmja dhe ardhmja. Këto ishin gjatë shtyllat e besimit që besimtari duhet t'i besoj në mënyrë që të jetë një musliman i mirë. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.